Mos çope, unë e kam një edhe ma të fort. Me Albinin, kejt mërgata në vendlindje, pa Albinin, kejt mërgata në diasporë. Këso here kena mi sos kejta, Kanë. Kanë kejt partit opozitare. 1-1-6. Pse? Me ka krejt. Pse? A po fitojmë, a? Po fitojmë qysh jo me ka krejt, cep me cep. Pse? Cep me cep po kon më herët tash mos lësho. Cep me cep se na ka bo shtet. Cep me cep se ka bo shtet. A, i bjen qashtu? Ose një slogan tjetër. Hajde, mos lësho pe është tash. Mos lësho pe, unë e kam një edhe ma të fort. Me Albinin, kejt mërgata në vendlindje, pa Albinin, kejt mërgata në diasporë. A i bën qashtu? Menimi jem, a? Pse mendon kështu? Për ndryshe, s'fitoi Albini, kejt mërgata, kejt vendlindja në diasporë. Fitoi Albini, unë qëtu jam. Ku jeton tash? Në Gjermani. Albini ka qenë tash e 5 vite, 6 vite. Amo, Pse s'je kthy? Amo, mu ma ka pru shën, ma ka pru bindjen që e kam bindjen që edhe 4 vjet në martë unë e kthejna. Çka kisha thonë? Po. Vazhdo, mos të çope. Mos të çope. Po. Faleminderit shumë. Kalofshi mirë, a? Respekt, kalo mirë.